Nuk jam i përfshirë në trafik armësh, një mik nga Shijaku që quhet Tani më kërkoi ta ndihmoja, të postoja pakot në DHL. Nuk e dija se çfarë kishte brenda tyre. Nga kafazi i hekur të gjykatës për krime të rënda ku doli për mas sigurie, Sajmir Qullhaj, personi dyshuar për trafik armësh nga Shqipëria drejt Anglisë, nëpërmjet aeroportit të Rinasit, mohoi kategorikisht përfshirje në krim. Ai tha se pakot i dorëzoi me kërkesën e mikut të tij, të cilin e identifikon vetëm me emrin Tani. Prokuroria deklaroi se personi që i referohet i dyshuari është tetasi Neri Tanfaria i shpallur në kërkim. Gjatë seancës për masën e sigurisë, organi akuzës tha se 32 vjeçari u identifikua nga kamerat e sigurisë së zyrës së DHL-s dhe nga targat e makinës që përdori për të transportuar pakot. Burime tha në tej se për dërgimin e pakove ku ndodheshin pjesë të tre armëve Kalashnikov, është përdorur emri një të moshuari nga Shijaku, i cili gjatë marrjes në pyetje ka mohuar të ketë njohje me të dyshuarit. Si pritës së mallit rezultojnë emrat e dy shtetasve britanik, por nga hetimet nuk është provuar nëse bëhet fjalë për persona konkret apo emrat janë fiktiv. Në përfundim të seancës, avokati Armiri Zeiri tha se do të apelojë masën e arrestit me burg që u caktua ndaj të mbrojturit prej tij. Nga gjykata u vendos caktim si palishëm i arrestimit në flagrancë, pasi çmoi që nuk kishim në kushtet të vlerësimit një vlerësimi të lirshëm të arrestit në flagrancë. Si dhe, por që duhet të ishte vendosë caktim masë arës në burg. Nuk duhet të ishte vendosur, nuk e pranon. Nuk e pranon edhe kundër këtij vendimi do ushtrëm një ankim. Për ngjarje në fjalë shkroi edhe tabloidi britanik Daily Mail. Një komplot për të kontrabanduar tre pushka AK-47 në Britani, në një kuti postare, është shkatruar nga autoritetet shqiptare. Policia friksohet se armët e sekuestruara gjatë rrugës për në Londër do të përdoreshin në një sulm terrori ose krimi të organizuar. Ato ishin të mbështjella me peshqir dhe celofan brenda një kutie DHL, që gjithashtu përmbante rroba dhe letra. Policia antiterror në Shqipëri kishte rritur gatishmërin pas sulmeve terroriste në Londër dhe Barcelonë. Zyrtarët nuk kanë publikuar adresën ku do dërgoheshin armët, por thanë se kanë njoftuar homologët e tyre në Mbretërinë e Bashkuar, shkruan ndër të tjera Daily Mail.